e mrekullueshme, një nga shtëpitë më të veçanta në botë gjendet në Shqipëri. Doshta nuk e kishit menduar kur se një prej shtëpive më të veçanta në botë ndodhej në Roskovec të Fierit. Shtëpia në formën e një anije në ngjyrë të bardhë dhe blu bie më një herë në sy. Forma e saj dallohet që larg. Kjo shtëpi ka dalë në shitje tashmë. Nuk dihet se cili ka qenë qëllimi pronarit për të ndërtuar një shtëpi të tillë kaq të veçantë apo lidhja shpirtërore me anijet. Kjo shtëpi është një shtëpi shumë e veçantë dhe jep një pamje shumë të bukur Roskovecit të Fierit. Thank you.